implementando todo o torneio, garantindo que funcione. Número 1, um dos problemas é este de pessoas que estão na escola no aprendizagem para tomar copy. Esta pessoa, para mim, é uma pessoa não adequada que a copy está mal no aprendizagem. Na mesma maneira, eu me dou se a pessoa que está no paste, ela é uma pessoa não adequada para implementar todo o torneio. Thot, kemi persona që nuk din se çka kopjojnë, e kemi persona se nuk din çka bëjnë paste në atë që e kanë kopjuar aty. Është vërtet se edhe perëndimi i ka problemet e veta në ose për këtë reformën e dhënësi. Edhe ato i kanë problemet, ndoshta jo të njëjtat që i kemi ne këtu, por gjithsesi edhe ata ballafaqohen me gjithë probleme. Ndoshta edhe tranzicioni që ne jemi, pothuajse 20 vite jemi në tranzicion, ndoshta edhe kjo ka shkaktuar që ne të jemi në këtë gjendje që jemi sot. Por thjesht unë mendoj se edhe atyre personave që kanë bërë copy, edhe atyre personave që kanë bërë paste, duhet gare një generatë re dhe të bëbëni të dhe palve delay. Në kohën kur po bisedojmë për reforma në arsim, kriza arsimore në vendet tona po thellohet gjithnjë më tepër. A thua Vall, pse? Në Republikën e Maqedonisë asnjëherë nuk ja kontestuar se po zhvillohen reforma. Kushtuar është kontestuar në cilësia e atyre të të reformave. Pa më dyshje do të thotë se vetia e popullata është gjithnjë në rritje, treguesit e regjistrimit të nxënësve do të thotë kalueshmëria prej një sistemi arsimor të në tjetrin është vazhdimisht do të thotë në rritje. Për shembull 95% sipas disa statistikave do të thotë nxënësve prej shkollimit fillor e vazhdojnë shkollimin e mesëm, edhe pse do të thotë nga viti i kaluar do të thotë sistemi i mesëm është do të obligativ, por edhe viteve tjera do të thotë 96-94 aty ka lëvizur regjistrimi, kurse në ciklin e lartë të studimeve vazhdojnë rreth 90% të studentëve të nxënësve të shkollave të mesme. Pra, pa më dyshje do të thotë se reformat do të e japin atë efektin e vetë, por parashtuar do të thotë pyetja çdo herë do të cilësisë zhvillimit të atyre reformave. Pra, sa sistemi do të thotë arsimor në të tri nivelet e arsimimit, do të thotë është në gjendje që të vë ballo të këtyre këtij fluksi do të thotë të madh të interesimit do të nxënësve për shkollim dhe për dije. Treguesi tjetër do të thotë se sistemi arsimor nuk zhvillohet do të në drejtim të duhur, janë pikërisht ankesat e nxënësit, do të thotë për shkak se vazhdimisht do të ankohen se të diplomuarit respektivisht ata të cilët përpunojnë do të shkollimin e mesëm nuk janë të pajisur do të thotë me kompetencat të cilat do t'i bëjnë të suksesshëm do thotë në vendin e punës. Ky është treguesi do thotë më i mirë se reforma do thotë po na çaloj. Nga ana tjetër do thotë modelet të cilët i aplikojmë do të në qoftë në sistemin e mesëm ose sistemin do të lartë janë reforma do të evropiane dhe janë të integruara pikërisht në për ligje rregullore të ndryshme, por hartuesit e ligjeve do të zbatuesit e reformave harrojnë do thotë vetëm një segment në atë formulë e cila në fund duhet të rezultohet do thotë me një vritje të cilësisë do thotë në arsimin. Ajo është pikërisht do thotë individi. Edhe të gjitha reformat që duhet të zhvillohen pikërisht duhet të nisin nga vetë individi dhe reforma duhet të zhvillohet brenda do thotë çdo individi, jo do thotë brenda një komuniteti ose brenda do thotë një grupi. Pra duhet të jetësohet shpirti i ligjit, do thotë jo dhe shkronja do thotë e ligjit. Rol kyç në gjithë këtë proces edukativ arsimor s'do mend se luan pedagogu si dhe psikologu i shkollës, andaj shtrohet pyetja se cili është roli i këtyre dy faktorëve në funksion të mbarvajtjes së procesit edukativ arsimor si dhe në procesin e implementimit të reformave. Ne në monizmin e kaluar, pedagogu ka pas disa detyra të cilët ka qenë taksativisht definuara, apo nëse mund t'i parafrazoj unë, e ka pas për detyrë të analizone se sa arrihen qëllimet dhe objektivat e arsimit të cilët jenë parashikuar prej sistemit shtetëror. Edhe atë punë ka bërë mirë. Edhe tash mas në pluralizëm tash pedagogu habitet çfarë duhet bëne, pra ndaj kena ndeshje në shkollë, disa herë psikologu i bën punë të pedagogut, edhe pedagogu dhe njerë i bën punë të psikologut, por unë mendoj se rrugdalja kësaj është që edhe në reformat në sistemin në divisa ato trajnohen në nëmerë fakulteteve që psikologët pakës të pedagogizohen edhe pedagogët pakës të psikologizohen.
edhe kombinimi i tyre në interakcionin e tyre bashkarisht mësohen, punohen, punojnë në punë ekipore që të zgjidhin bashkarisht punët e tyre. Problemi kryesor me të cilin ballafaqohen shkollat tona sot është rënja rapide e nivelit të mësimit, e cila rënje në të shumtën e rasteve në bazë të disave vjen si rezultati fryerjes së notave në klasat më të ulta apo se si rezultati notimit ju adekuat. Andaj para do kohësh ndryshoi edhe sistemi i notimit, gjithsesi në klasat e ulta filloi të implementohet notimi përshkrues. A thua vallë një notimi i tillë ka dhënë rezultate pozitive apo e kundërta? Tashe andej, më kemi 3 cikle të arsimit fillor nga 3 vite, që do në thot kemi arsimin fillor 9 vjeçar. Ajo që duhet këtu theksuar, si element kyç i reformës, është edhe mënyra se si notimi bëhet dhe që përfshin paras gjithash, pra nënkupton notimin permanent, për cilën permanente të arriturave të nxënësve. Në ciklin e parë, që do të thotë prej klasës së parë deri në klasën e tretë, notimi është përshkrues. Aty më nuk ka nota si më herët, por përshkrimi i suksesit të nxënësit që ia bën arsimtari sublimon në vete përcjelljen që arsimtari i bën nxënësit gjatë gjithë vitit, respektivisht periudhës për cilat ai notohet. Mendoj se ky është një notim i mirëfillt për moshën, sepse në bazë këtij notimi fitohet përshtypja edhe fitohet kuptimi për të arriturat e nxënësit më mirë se sa kur ishte notimi me numra. Dhe në të ardhmen besoj se duhet të jep rezultate të mira, duke pasur parasysh faktin se gjithnjë më tepër arsimtari për detyr ka që nxënësin jo ta detyroj të mësoj, por ta stimuloj të mësoj. Në një anketë të fundit të zhvilluar nga ana e Byros për zhvillimin e arsimit në Maqedoni, doli në pah fakti se në shkollat tona dominojnë probleme të mëdha të natyrës edukativo-morale. A thua pse ndodhe gjithë kjo? Shqipëni, existën do të dhe aspekte pozitive, do të mësi apim konotacion të negativ si sistemin do të arsimor në Republikën e Maqedonisë, do të është levis do të në tretim negativ. Anketat që erë të regojnë do të si një pjesë e të anketuar do të japin vlerësime do të pozitive, nëse meret për shembull numri 50-60% në një mazë, do të prej 2000 të anketuar, do të është një numër jashtëzakonisht i madh. Por duhet të theksohet do të se sistemi i vlerave do të erozioni moral, pikrisht erozioni do të në sistemin e vlerave tek individi, respektivisht do tek popullata më e gjerë, e cila është përfshirë do të në sistemin arsimor, do të thotë me të vërtet ka depërtuar dhe ka shtrirë në të gjitha porat e shoqërisë, do të nuk do të thotë vetëm në sistemin arsimor, por edhe në atë, do të thotë politik, shikoni do të thotë shpallje konkurseve, për shembull, është pro forma, do të thotë për përpara dihet se kush do të pranohet dhe me çfarë cilësi do të disponon ai i cili pranohet, do të thotë. Nga ana tjetër, do të thotë shoqëria kultivon individ të cilët janë të orientuar drejt asaj, do të thotë unë dua të bëm diçka edhe jo në bazë të asaj, do të thotë a kam aftësi, do të thotë për përgjegjësi, do të thotë për qenë në atë vendin e punës. Duke marrë parasysh të gjitha këto probleme dhe sfida me të cilat ballafaqohen shkollat tona si dhe sistemi ynë edukativo arsimor, shtruhet pyetja: ku është rrugdalja nga gjithë kjo situatë e cila mbretron në vatrat tona arsimore? Së pari, urgjentisht, Ministri i Arsimit duhet bërë reforma në dy sfera. Ashtu që ta anglezët që ka thënë in-service dhe pre-service. Dhe më thënë pre-service, dhe më thënë deli sa trajnohet, dhe më thënë në nivel të fakulteteve. Reform rëndësore në programet, në kurikulat fakulteteve, të cilët duhet të pregatisin profilin arsimor për reformë në të ardhme, edhe in service dhe nisa i e në shërbim. Dhe më thonë, tu hynë gjitha profilet arsimore, gjitha të qka jënë në të tyrë në arsim, dhe më thonë, reformime dhe programe, takstativisht, shkencore, në kuadrë të zhvillimit profesionale.